Ndonëse në një situatë pandemie dhe me më pak pushues se vitet e shkuara, festat nuk janë ndalur në bregdetin më të madh në veri të vendit, në Velipoj. Për të apasionuarit e sporteve ujore dhe jo vetëm, u vendosën në dispozicion 20 kanoe, por nuk mungoi dhe koncerti muzikor, I cili u organizua në qendër të qytetit, ku morën pjesë këngëtar popullor të kësaj zone. Festa zgjati nga ora 18:30 deri në orën 20, orar ky që I përshtatet aktit normativ të qeverisë, që nuk lejon muzikën pas orës 20. Siç e shihni edhe në background, sot na kena sjell mi 20 kanoe, dhe ja kena afru mundësin të gjithë pushuesve të plashit, që ta provojnë të pakten për herë të parë lundrimin me kanoe në bregdetit. Më pas kemi plan të ndërtojmë një camping demonstrativ me çadra. Në orët e pasdites, në 6:30, do të bëhet një koncert I cili ka sjell këngëtar të mirënjohur nga Shkodra, këngës popullore. Ne kishim parashikuar diçka pak më ndryshe, por në fakt për shkak të situatës ishin të detyruar të respektoheshin protokollet e sigurisë për sa I përket pandemisë të COVID-19. Dhe me këtë organizim të ri po shohim që ka një pjesëmarrje goxha të konsiderueshme dhe unë mund ta konsideroj një aktivitet I suksesshëm. Festa e Velipojës vitet e kaluara është organizuar në muajin maj, por për shkak të situatës së krijuar nga koronavirusi, u shtyp për në muajin gusht.